Bloku Europian është vënë në lëvizje për të mbledhur ndihma konkrete financiare për Turqinë dhe Sirinë, të cilat u goditen nga tërmete shkatrimtare ditën e hënë. Me këtë në mendje, krerët e bllokut vendosën të organizojnë në muajin mars një konferencë donatorësh, e cila është parashikuar të mbahet në Bruksel e do të mobilizoj fonde nga bashkësia ndërkombëtare në mbështetje të popullit turk e atij sirian. Njoftimi i Bashkimit Evropian sqaron se qëllimi i konferencës së nivelit të lartë, e cila do të jetë e hapur për vendet anëtare të BE-s, vendet fqinje anëtare të OKB-s, institucionet financiare ndërkombëtare dhe palët e tjera të interesuara, është që të koordinojë reagimin e donatorëve e të mbledh fonde për të mbështetur rimëkëmbjen e këtyre dy vendeve. Nismën për organizimin e konferencës e kryesuan presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe kryeministri suedez Ulf Kristersson, vendi i cilit ka aktualisht frerët e drejtimit të Unionit. Von der Leyen tha se janë të dronditur nga pasojat shkatruese të tërmeteve që goditën Turqinë dhe Sirinë dhe se prioritet tani për tani është shpëtimi sa më shumë jetëve. Për këtë arsye është aktivizuar mekanizmi mbrojtjes civile të BE-s, i cili deri më tani ka dërguar 31 ekipe kërkim-shpëtimi dhe 5 ekipe mjekësore nga 23 vende anëtare. Por ne po u dërgojmë një mesazh qytetarëve të Turqisë dhe Sirisë. BE-ja do të mbështesë komunitetet tuaja, sepse askush nuk duhet të lihet vetëm në një tragjedi si kjo. 10 shtete në mbar botën kanë ofruar ndihmë emergjente humanitare, përfshirë dërgimin e ekipeve të kërkim-shpëtimit dhe furnizime të tjera të ndihmës.